Një qerek shekulli pas bombardimeve të NATO-s, shumë çka ka ndryshuar në marrëdhëniet mes Serbisë dhe Kosovës. Kosova mori shumë shpejt mbështetjen e Perëndimit për të shpallur pavarësinë. Manovra e Serbisë me ankesë në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë ishte një fiasko, kurse vetëja e Rusisë e bëri të pamundur universalizimin e pavarësisë në OKB. Kështu u shpreh analisti Shkëlzen Malihi në një intervistë për median opozitare serbe Danas. Duke përmbledhur zhvillimin e marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës 25 vite nga bombardimet e NATO-s, ai tha se në vitet e para është bërë përparimi dukshëm. E vetmja pyetje që ka mbetur e hapur, e cila është aktuale edhe sot, është nëse Serbia do ta njohë realitetin me Kosovën, vetëm de facto apo de jure, theksoi filozofi, shkrimtari dhe publicisti nga Prishtina. Malihi gjithashtu u shpreh se zhvillimet pozitive të fillimit të pavarësisë u shoqëruan me shkaktimin e krizave të sigurisë në veri të Kosovës, me të cilat autoritetet kosovare dhe ato serbe krijuan për veten e tyre hapësirë për manovrim, duke krijuar kushte po thuaj se si të ato të paraluftës, duke vonuar kështu aktin final të normalizimit. I pyetur nëse ai do të kishte marrë me mend se situata si në Serbi ashtu edhe në Kosovë do të ishte e tillë një çerek shekulli pas bombardimeve, Malihi u përgjigj. Para një çerek shekulli mendova se situata do të ishte shumë më kritike se sa sot, me shumë atentate dhe dhunë, si në Irlandën e Veriut dikur, apo aktualisht si në konfliktin izraelito-palestinez. Fatmirësisht nuk ka pat një gjë të tillë. Kan kaluar shumë momente kritike, por kfori nga një anë ka qenë në teren, kurse nga ana tjetër diplomacia është treguar e shpejt dhe për fat nuk pati shpërshkallëzime të mëdha. Ne pam gjithashtu se përpjekja e fundit në shtator të vitit 2023 në Banjsk për të provokuar një kryengritje të armatosur apo një lloj inskenimi spektakolar terrorist u shtyp që në fillim. Duke u përgjigjur pyetjes se sot si ai e konsideron të justifikuar apo jo ndërhyrjen e NATO-s në vitin 1999, Malihi deklaroi: "Ndërhyrja ishte absolutisht e nevojshme. Diplomacia dhe presioni nuk mund ta ndalonin Miloševićin. Një arsye më e madhe ishte shkelja e interesave geostrategjike të Perëndimit." Në vitin 1992, presidenti George Bush, në të ashtuquajturin fjalimi drejtuar amerikanëve për Krishtlindje, me vendosmëri deklaroi: "Nëse Serbia provokon një konflikt në Kosovë, Shtetet e Bashkuara janë të gatshme që të përdorin forcat armatosura." Nga ana tjetër, Henry Kissinger atëkohë theksoi me cinizëm dallimin midis Bosnjës dhe Kosovës. Nuk ka patur asnjë ndërhyrje në Bosnjë. Domethënë erdhi shumë vonë, sepse lufta ishte lokale, nuk u derdh shumë nga tenxherja bosnjake në rajon dhe më gjerë. Lufta e Kosovës ende kishte të bënte me Bosnjën, sepse agresioni serb kundër Bosnjës e turporoi Europën. Më shumë se 1500 ditë rrethimi i Sarajevës, shkatërim i madh, gati 100.000 të vdekur, genocidi në Srebrenicë, 200.000 të plagosur, kampe për qëndrimi, përdhunimi grave, mbi 2 milion persona të zhvendosur, ishte një kosto e tmerrshme dhe kolaps moral për Europën, e cila kishte ndërtuar atë kohë një model të lakmueshëm pas luftës së dytë botërore, prosperitet dhe përparim në paqe, por asnjëra nga këto nuk arriti të parandalonte katastrofën në Bosnjë. Si pas Danas, me gjithatë shumë pretendojnë se NATO dhe Amerikanët nuk ishin as pak të shqetësuar për të drejtat e njeriut, por interesi tyre ekskluziv, geostrategjik, ishte dominimi botës. I pyetur mbi këtë koment, Malihi theksoi: "Mund të diskutohet edhe mbi këtë logjik. Sigurisht që ka element dominimi, por jo të tipit pushtues, që Amerika po zgjerohet, se synimi i saj është të pushtojë vendet e tjera. Ajo eksporton demokracinë dhe tregun e lirë, ndërton institucione të reja në vendet ku ndërhyn. Politika e Amerikës mund shpjegohet më së miri kur thuhet se ajo luan rolin e policit botëror, pasi bota nuk ka një shembull të tillë që në mënyrë legjitime të ndëshkonte, disiplinonte dhe racionalizonte vendet agresive apo pushtuese. As Këshilli i Sigurimit i OKB-s nuk është një qeveri botërore, megjithëse e dënon agresionin, por pa fuqi për të ndërhyrë. Mund të shihet qartë në shembullin e Ukrainës se Amerika dhe Perëndimi Demokratik e ndihmojnë Ukrainën të mbrohet dhe të mbijetojë si një vend i pavarur.
Kosova, si një vend i vogël dhe i ri, falenderon Amerikën dhe shumicën e vendeve perëndimore për ekzistencën dhe mbijetesën e saj. Ne nuk e ndjejmë se jemi të pushtuar për shkak të kampit ushtarak amerikan në Bond stil. Përkundrazi na mbron. Ne nuk e kemi luksin të kritikojmë Amerikën apo të kemi frikë për saj. Serbia nuk duhet të ketë frikë nga Amerika nacional shoviniste drishkurtë në Serbi, thonë se Amerika punon në interes të shqiptarëve. Ndërsa ata në Kosovë përfshirë kryeministrin ton, në fakt favorizojnë serbët. Është e qartë megjithatë se interesat e Amerikës maten nga aspekti më i gjerë i shqetësimit dhe stabilitetit dhe sigurinë e përgjithshme të rajonit, siç e shihni faktin që çështja Banjska ende nuk është zbardhur. Ende nuk kemi një raport zyrtar për ngjarjen, me detaje, motive dhe qëllimet e aksionit të dështuar të përpjekjes për të provokuar një rebelim të armatosur. Unë ende dyshoj se autoritetet në Serbi u përpoqën të organizonin një vrasje masive. Ndoshta të atyre pelegrinëve fatkeq, të cilët ndodheshin atko në manastir, në mënyrë që të akuzonin pastaj shqiptarët për krimin. Ne kemi patur masakra të tilla në të kaluarën, të cilat janë kryer nga sigurimi i shtetit në Serbi. Vet Aleksandar Vučić para disa vitesh pranoi publikisht se të rinj serb që u kositën me armë zjarr në kafene Panda në Pej në vitin 1998 u vran nga pjesëtarët e policisë serbe me qëllim për të akuzuar UÇK-n. Çfarë do të ngjante nëse një skenar i tillë do të ndodhte në Banjsk? Do të kishte më shumë motive dhe më shumë mbështetje qeveriu Kosovës të shkëputet dhe të bashkohet Serbisë. Fatmirësisht përpjekja dështoi, pasi në teren po punojnë dhe shërbime të tjera sekrete. Është shumë e mundur që ishin ata që penguan realizimin e këtij skenari të supozuar. Megjithatë është vetëm një hipotezë dhe jo një fakt, por nëse është e vërtet, siç pretendojnë disa, se qeveria serbe ka qenë në dijenit të skenarit, atëherë kjo nuk reflekton mirë për ish zëdhënësit e Miloševićit.